janë dy qështet të nëzeta të plani i zbatimit për cilët palet nuk bje në dakort. Presidenti i Serbisë nuk bje dakort që të mos kundër shtoj antarësimin e Kosovës në institucionën ndërkomtare ku përfshjet edhe organizata e komet bëshkuar nga nga tjetër, duket se uh, asociacioni komunave me shumit serbe është një qështje e nëzet për Kosovën. Do të flasim për të gjitha këto me mua në studio është ishën pësadori Arben Qejku. Të zi mirë se erdhe. Falem për fëtetë. Si shikon të takimin e 27 shkurtit për Kosovën, qëpër do të thot a i takim, a i pranimja si plani europian? Dukë i që ishte një hap pozitiv për para, por jo hap i me për të normalizuar mardhenjit mes Kosovës dhe Serbis, dhe nga nga tjetër krioj shumë pikpyetje lidhur me zbatimin e ti, pra, pjesa e pa njoftuar e, e, e këti dokumenti, pra, mekanizmi implementuës uh, ishte i pa qartë dhe i pa njohër për publikun dhe vazhdo në tjetë i pa njohër dhe kjo uh, lidhe drejt për drejt me uh, vjushmërin dhe me fatin e kti dokumenti i cili uh, në, në formën që është paracitur nuk është tamam një marveshje, uh, është një uh, deklarat e bashkimit e bërë në emër të dy palve të interesuara dhe nuk ka një firmosje, pra nuk ka një zyrtarizim dhe për më tepër, këlloj dokumenti nuk është nga ato marveshjet që është nënshkruar në Bruxelles, ku palet janë zëtuar për zbatimin e tyre. Pra, është e vetëmja marveshjet që nuk ka një garanci zbatu shmërije. Po, se të është se pranim, është pranim, në parim, është kurci... se kështu ishte edhe e para partë, pak të në kështu tha zyrtari e Europian, nuk pritej që të kishtë ndo një firmosja atë ditë, pritej thjesht një pranim dhe pjesa më e vështirë që e thanë edhe më herët është afatet e zbatimit, por duket se kësa i herën, ndryshën nga marveshe e më pashme që janë nënshkruar dhe ende nuk janë zbatuar, uh, Bashkimi Europian shtetë të bashkura synojnë edhe një agent të qartë se kur do të zbatohet se cila nga pikat. Pikrish, pra, uh, ajo pjesa që do të diskutohet në ditët në vijim, pra në takimit të ardshme, lidhet me zbatushmërin e kësaj marveshje. <clears throat> Ky dokument, i cili në një farë mënyrë është të përmledhe gjithë marveshjeve të në shkrua më përpara, pra ka referenca nga marveshje që janë pranuar, si që shë ajo për njojnë i diplomave, për lëvizjen e lirë i kështu me rath, të gjithë këtë oloj marveshje që janë në dhe janë pranuar në Bruxelles nga palet, janë përmledhe një mënyrë në një formë një dokumenti të dakortësuar. Në faktë, jeshtë kemi pranimin e pranimi gjithë atyre dokumentave që janë në dhe janë pranuar mes Kosovës e Serbis. Ajo që prisnin njerëzit ishte që uh, Serbia të bënde një hap drejt njohjes e Kosovës dhe sigurisht dhe Kosova të bënde një hap konkret drejt pranimit të uh, asosacionit. Të dyja këto në fakt nuk ka ndodhur dhe prandaj do të kete dhe takimit të tjera uh, të pa qarta se si do të kene fatin. Mm. Mendojnë se uh, ishte kyqëllimi kjo uh marveshe, këj plan e Europian, apo ka diçka tjetër që shiet pas pranimit të këti plani. Duke qënë se shumë kush, si që ta dhe ju, tha që aty s'ka asë gjithë re, edhe për uh, pashaportat ka marveshje, edhe për diplomat, uh, edhe për ishte marveshe Washingtonit, që palet nuk pëngoni njëra tjetër në uh, antarësimin e institucioneve, uh, ndërkomtare, Pra nuk është të kishtë diçka të re, pra mund të ketë diçka tjetër që palët që bashkimi shtetet e bashkura synojnë pas kësaj? Për fatë të keqë, Kosova për paguan në koncensione dy herë, në dy kote ndryshme. Koncensionit e pare i pagoj të këfaktorin ndërgëmtar dhe të Serbia në kohën që u bë kompromisi për statusin dhe shpallin e pavarësisë e Kosovës. Plani atisari. Plani atisari dhe gjithë shfarë e erdi mbra planit atisari deri në ditët e fundit të themi. Tani jem, kemi hyrë një fasë rejt të rejtë të koncensionëve që nuk lidhen më për Kosovë, nuk lidhen për fatin e Kosovës, po janë koncensione që po i bëhen Serbis, drejt për drejt, për shka këtë uh, politikave të bashkimit e Europian dhe shteteve të bashkurat Amerikës për ta përfshirë uh, Serbin në koalicionin e vendeve anti-Rusi, pra në koalicionin e vendeve që nuk pajtohen me Rusin dhe që janë në një klub sankcionësh. Pra, tani Serbija po luan me fatin e Kosovës, të cilin e kam bajtur pengë deri këto ko, dhe po përpichet që të përfitoj maksimalisht në interesat e sajtë të brëndshme, pra në raport me Kosovën, duke bërë gjojja lëshime në raport me Serbi, me Rusin. Pra, Serbia e vendosur midis Kosovës dhe Rusis, e di fare mirë që duhet të shkëputet përfundimisht nga Rusia. Dhe ajo po lufton uh, për të marë maksimalen në raport me Kosovën dhe po bën lëshimet të cilat uh, duke uh, në syte diplomatëve për indimor duke uh, të më dha duke lëshime që mund të balafatëqohen me kriza në, në Serbi, por në faktë është një faktë është se Rus Serbia po uhton uh, drejt të shkëputjes nga influenza ruse dhe kjo uh, sa më shumë të shkëputjet në faktë aqë me dobet bët bë pala negociuse e Kosovës, pra aqë me pak fuqi negocimi ka Kosova. Kosova mendoj që ka humbur shumë kohë uh, uh, në dialog me Serbin, uh, e gjithë retorika politike ka është mbi vendosur mbi produktin diplomatik, duhi që Kosova në kohën e duhur, kuri kishte fuqi dhe kishte një koalicion më të afert ndaj Serbis, të ushtron të presionet e mjeftushme, du të ishte më kreative edhe në raport me asesacionin. Unë mendoj që du të akështë e kryur këte, sepse nuk është në një shpikje e madhe. Uh, Gjukata kushtetuse për djenin të uaj, mm -hmm. gjithve uh, e ka pranuar marveshjën e, e 2013-ës për asesacionin, por nuk ka pranuar pjesën tjetër të vitit 2015, që është një zgjerim i marveshjës e 2013-ës. Dhe i është kërkuar institucionëve shtetërore që të paracesi një dokument një status të, për këto komuna që të jetë në përputhje me kushtetutën e Kosovës. Atëherë, kush duhet të a bëjë këte? Nuk duhet të a të tjere, duhet të a të vetë uh, qeverie e Kosovës. Dhe këtu nuk pove emër uh, qeverie, po qeverie Kosovës, të institucionet e Kosovës, 2015, pikrisht, du, duhet që të kishin disa dokumenta. Dhe unë të anitë gjojë që lajqa uh, ofron 16 variante se si duhet jetë asosacioni i komunave serbe. Variante që po pozbatohen aktualisht në vëndet në dryshme, ka thënë lajqat. Shiko, uh, i, nuk mund të themi se uh, janë marë copy-paste. Uh -huh. Unë kam përstipin që uh, ka kombinimet të zbatimit të autonomisë lokale në shumë vendet të ndryshme, Europiane, jo Europiane, kështu me ratë, dhe imaginoni tani në përbalë negociatorve të Kosovës që praqitin 16 variantet të ndryshme. Uh, unë mendoj që Kosova du të kishte variantet e saj dhe du të kishte insistuar që e gjitha të bëjnë e për përshmërim e kushtetut. Dhe këtu kishte edhe mbështetje në shteteve të bashkuar dhe bashkimit e të Cilat kanë kan rënda akord që kjo asosacion, kjo uh, format i vetë qeverisës lokale të serve uh, të ishte në përputhi me kushtetutën e Kosovës. Atëherë, drejtë nuk du të presin nga burokratët e, e Bruxellit që të ndërtojnë ata një platformë se si duhet jetë. Ka pasur vazhdimisht në Kosovë sonë se mund të kriohet një Republika Serbska, ndërkoj që uh, pikrisht referuar kësaj, e, zyrtarët edhe Europian edhe Amerikan kanë qënë shumë të qartë, që nga qollet, uh, kështetare dhe gjithë me radhë, që i përcaktojnë të dyja, ne nuk duam një Republika Serbska në Kosovë, dhe duam një asociacion për putje me kushtetutën. Pse nuk i bind kjo Ka dy ekstremet të, të, të interpretimit të, të këti statusi. E, njëri ekstremë është e shofin këtë si një Republika Serbska në, në brënda uh, sovranitetit të Kosovës, që e gryën sovranitetit dhe e bënë praktikisht Kosovë një shtetë që nuk funksionon do të, mm -hmm. dhe ekstremit tjetër më liberal që thonë që kjo është kalimtare dhe kjo nuk e prekfare të themi funksionalitetin e shtetit të Kosovës. E vërteta, si pas kënë vështërimi është se janë të dyja nga pak, sepse përdeje sa për një status special të komunave me shumit serbe, kjo do të të që ato do kënë një, një fuqi, fu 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 ka një fuqi vetë administrimi më të madhe se sa temi rrjeti i komunave të Kosovës, si shëqate e komunave, apo shëqate e komunave të Qipërisë, apo kështu me ratë. Pra, fakti që ato organizohen në bazë etnike, përmërësi se që farë thotë Zotikurti, që ne nuk do të alejojnë, por në fakt, kjo po lejot, është pranuar. Pra, uh, organizimi mbi baza etnike po bëhet, sepse është vetë formati i ndërtimit të kësaj marveshje. Uh, ajo që është rëndësishme lidhet me zbatushmërin në teren dhe, dhe si do tjetë, si do të vizatohet zbatimi i kësaj marveshje në teren. Kjo ka rëndësi, sepse në fund të fundit uh, në qofë uh, ka një limit të kompetencave dhe të vetë administrimit apo menagjimit të pushtetit lokal, dhe në kufit e, e, e një autonomie lokale, është tjetër gjë dhe nëse kjo të kalot dhe interferon me kompetensat kushtetuse të qeverisë qëndërore, atëherë naturishë kemi probleme, sepse ka një gjë, kylloj mekanizmi, shtuar këtu edhe, edhe statusin e, e, e kishave, edhe të trashgjimis kulturore, të gjitha këto se bashku mund të kryojnë një struktur e cila është penges për funksionimin normal të shtetë Porra, të Kosovë. Mora, i do të Kosova kësaj? Kemi dy pengesa, një penges në qender, uh -huh. që janë dhjetë deputetet sërbë në, në parlament, dhe kemi pasaj edhe një, do kemi edhe një penges tjetër në pushtetin lokal, në nivelin lokal. Dhe në qovë se këto koordinohen, atër ish, bët fjarë për një shtetë si Kosova që është shumë i vogël, është një provincë gati, dhe është duke i vendosur gjithë këto mekanizma penguës, atëherë Kosova de facto në euh, një periudhë dhjetë vjeqare mund të shkoj në bilancin e një shteti të dështuar, sepse në fund të fundit nuk arrin do të mbledhi taksat, nuk arrin do të, të zhvilloj uh, vendin, të, të ndërtoj infrastrukturën e vetë, rrugore e jemëra, dhe të ketë gjithë këto probleme. Dhe her pasere, mësarot mund të kemi dhe raporte që shprejhin pak e pushtetit vendorë, në zonët ku jetojnë serbet ndaj qeverisës qendrore. Pra do kemi gjithmonë një problematik. Dhe unë mendoj që këtu duhet vëmendje më e madhe dhe konsensus më i madh edhe mes ekspertëve në Kosovë dhe duhet hapet pak më shumë loja, sepse në fund fundit këtu nuk ka ndonjë sekret. Ktu po diskutohet për një lloj zgjerimi të vetëqeverisës lokale. Dhe unë nuk besoj që kjo e dëmton dialogu nëse Kosova, qëvërije Kosovës, delegacioni që merë pjesë në bisedime, të japi sinjale se për qëfar plan është diskutohet. Në fund fundit, për diskutohet në emër të popullit Kosovës. Da, të nga Kosovës. Mirë, të ndalim pak të këtë dakimi datës 18, ohëri Një histori sukcesi, duhet thënë për ato marveshje që u arrit atje mes Greqisë dhe uh, Macedonisë e veriut, ku ndryshoj dhe emrin, është të rastësisht me ndonë, ka konqiduar, apo uh, mund të jetë edhe një simbolik për një marveshje mes Kosovës dhe Serbisë? Uh, është simbolike, sepse uh, marveshje e orit, në faktë është nga marveshje të në ndërgëmtare që është të zbatuar, mund futit ke marveshje të sukceshme, Uh, Makedonia si, u bëmë si njërën të arenatos. E, e ori dhe presë, për së marveshët që janë. Si, ja. Por më starëm që janë me garanci të fornë ndërgomtare. Këtu uh, në rasin konkret nuk shofë që ka endë një format të kësaj natyre. Uh, unë mendoj që në takimin e ohrit do të paracitin këto variantet e, uh -huh. e asosacionit, uh, të cilat uh, nuk besoj që do të pranoha, nuk do ketë një format të qartë të një dokumenti konkret, dhe unë mendoj që... Nuk mendoj që se... Zoti Kurti ka një propozim konkret aktualisht? Unë mendoj që do të këtë... Të mërnë Nuk besoj, unë mendoj që do të ketë takimet të tjera, duke që Zoti Kurti nuk ka ndërmend për moment të apranoj asosacionin, sepse i, i vështeshësojnë pozitat politike, ne kemi patë ragimin... e ragimin... Edhe... Nuk do të këtë zajednit, do të këtë asosacion... Po, po kjo ka shkojnë një balans, pra në momentin që a ka zbutur tonet, eh, opozita i ka është tonet, sepse eh, prandaj nuk duhet që të ketë qëndrime ekstreme dhe në politikë, duhet eh, si të ketë qëndrime racionale. Si dhe mos bët fjalë për qështje të interesit qëtetëror dhe komtar, duhet, duhet të ketë pak racionalitet, sepse mund të ndodhë që në opozita e negociusi, si dhe mos ku një vend që duhet të negociosh, duhet të logarisësh edhe lëshimet që duhet të bërë, sepse ne nuk jemi në kushtet që eh, vendosim Si, ne përcaktojmë fatin e bisedimeve. Ka patru periuda kur Kosova ka qenë shumë e fuqishme, sepse në emërtë Kosovës flisin shtetet e bashkura. Por sot, uh, shohim që në emërtë Kosovës nuk flasin vetëm shtetet e bashkura, në emërtë uh, shtetet e bashkura flasin edhe për Sërbim, flasin edhe për rajonin. Pra, ka një shpërndarje të interesit Amerikan në rajon, nuk ka një përqëndrim vetëm të Kosova. Dhe duke që ka dhe një loj nervozizmi, sepse uh, Intereset Amerikane janë diku tjetër, ati ku përshvillot lufta, ati ku përshvillot konflikti, dhe nuk duan më të, të hargjojnë energji për këto loj temash uh, në rajon, me gjithse edhe ata e din që në një të ardhme, uh, duke qenë që Kosova është një shtetë autonom, uh, e ka fuqin kushtetuse për të bërë regullime të brëndshme. Pra, edhe nëse kjo asosacion miratohet në këtë formë që është, në një të ardhme të afert, kjo mund të rinegociohet pra brënda paketës kushtetutës të Kosovës. E qështë është se jemi një një emergjens rajonale, përse përket paches dhe sigurisë në dhe, rajon. Pra da se, e kërkojt një zidhje shpet. Dhe kërkojt një zidhje shpet. Mos të se Serbia ka, ka votuar 3-4 herë kunde rusisë në këshillin e sigurimi, në asamblejnë e Kombeve të bashkohë. Dhe këtën sinjalet e qarta që jepen nga mësarojmë se ka një uh, uh, levizje anti-vucic anti anti ose anti-establishment që vjen nga uh, dominanca rusë, nga ndikimi rusë në, në, në Serbi. Po ashtu kemi dhe levizje pro-ruse në Moldavi, kemi levizje pro-ruse edhe në rajonet të tjera. Kemi luftetarë dhe mercenarë dhe uh, strukturat të tjera, personat e tjera që kanë shkuar nga Serbia, nga Malizi, nga Malizi, nga Bosnia-Herzegovina që kanë shkuar në Moldavi dhe janë në, e, në, në grupet pro-rusit pro që janë ati. Pra, e, nuk po diskutojmë thjesht Kosovë-Serbi, nëse do ishte ka që thjesht, mendoj që edhe zidat do ishte më shpejt. E, Por, po diskutojmë për një planë për gjithë përfshirës ku si cila pahalë kërkon të, të marri maksimalin. Uen. Kosova do të marri njohjen nga Serbia, Serbia kërkon të marri maksimalin, pse jo, ta mbaj kontrolin në Kosovë dhe Kosova sigurisht e se duhet a pranoj. Nësë një mënyrë nuk duhet të pranoj që Serbia të ketë interferenca dhe ndikimet të drejt për drejta të ekserbet në Kosovë. Pra duhet të prerë këj kanal e, kushtetus dhe ndikues dhe duhet të jetë transparent. Po, ndërpritet kjo me një marveshja, po ndërpritet me një Kosovë një shtetë fort, antaret NATO-s, Bon unë mesoj, rukës, un, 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 un mendoj që takimi i Ohri do jetë një takim para përgatitor për, për asosacionin, nuk shof që ka endhe një dokument të qartë mes, të, të dakurcuar mes palve, uh, nuk besoj që dhe jetë Ohri vendi ku do dhe nënëshkruat kjo marveshje, sepse shumë e rëndësishme për palet, unë mendoj se edhe Serbis, edhe Kosovës, po si dëmo Serbis, duhet i shkoj një mesajsh mbër shtetje e Ero Atlantike, sepse uh, ajo pas kësaj me njëherë duhet të vendosë saksionet, pra duhet të shkëputit. Dhe shkëputja, Serbia shkëputin duhet të aboj uh, në syte përendimit duke vendosër saksionet nda i Rusis. E, dhe për të shkuar të kësë kuptojeni që uh, Serbia po përpichet të ambaj pengë dhe të shvizohi sa më shumë Kosovën. Sigurisht dhe Kosova uh, ka humbur shumë ko, uh, mendoj që është pjesë e përgjësisit gjithë elitave që janë atyë, Por, Zoti Kurti është në pozicionit që duhet luaj rolin e ti uh, si burshtetas edhe naturisht, Zomar Veshe ka pjesën e vetë të fitores, po sigurisht që ka dhe atë kompromis që është i detyruar të abojë. Kam edhe një pyetje saj përket uh, shimtacit e tjerve që ndodhen në hagë, po fillimisht duha të shkoj pak në prekaz, duke që nëse janë edhe ditët ku përkujtohet epopeja e UQK-së, ajo betej uh, që mbeti uh, historike duhet të në për Kosovën e uh, 5, 6 dhe 7 marsit, ku e gjithë familja jashari u flijua në kul pas një luftë krejtësisht të pa me forcat e Miloševiqit. Gjdo 5, 6 dhe 7 mars përkujtojnë këto dit, por edhe lufta e uqëkës në prekaz të drenitës, do kemë në lidhjet të drejt për drejt me gazetarin tonë Kosovë Gjoci. Kosovë, përshëndetja. Që përpëndodhë në prekaz? Përshëndetja, së më rëllat. Të më drejtën është një ditë shumë e bukur me djelë, Uh, që ka besoj që paka shumë edhe është një loj shenje për atë që fa realisht edhe shenuot në këto ditë në prekaz. Uh, Dije që është një datë e dhimshme, po ashe uh, të e dhimshme. Të mdrejtë e në gjithë kompleksi është imbushur me njerëz, me të me nëzëndës uh, cilë po vinë për të nderu familë një dhe atë që kjo familë realisht ka bërë, për atë që na sot e gëzojmë si shtetë, si popullë. Uh, pak më erët, tu kanë qenë edhe kërër të shtetit cilë të kanë bërë homajë tek varezat e dëshmorve, familës jasharaj, dhe po ashtu kanë vizituar edhe kullën këtu në brapa mbeje që, që ndodhe Pra është një, një dit e bukur, sigurisht me, me kujtimet dhimshme dhe të hidra, por po ashtu me shumë lavdhije dhe krenari, jo vëtëm për po thëmë për e dhe familjën e shuarë gjithë Kosovën, do të thaja Esmeralla. Pa. Kemi parë në rritës socialit pakten se shumë kanë mbritur edhe nga diaspora, shqiptarë, është këtyre si një vënd peligrinazhi kula Ashtu... po, ta shë, ta vjet, e shuarëve. Të drejtën po, të ashtë sa vjetë, e gjithë do vitë po thëmë po bëtë edhe me... Nëndoshta numri i njerës që vizitojnë edhe që zidhin, ta them edhe dvim në Kosovë në, në këtë kohë, po rritet gjithë dhe herë, qofën nga diaspora. Ka qene interesant për them që kam pas rast të shoh edhe të huaj, jo vetëm shqiptare kosovarë, po dhe të huaj që kanë arë për të vizitu këtë kompleks. Dhe nërmalisht që ka shijet vërjet që ka edhe pjestar nga diaspora, por Më në them që nume më të madhë tash për aktualisht, po e përbëjnë në e shkollave të ndryshme cilë me organizim, kanë cilë pra shkollat që kanë në organizua për cilë në zënësit për të ndëru dhe për të më dhe më njoftu me istorin e familjes jashare dhe asaj që farë kjo familje ka bërë për lirin që ata fmi, ata zënësa dhe gëzojnë dhe janë të lirë të shkojnë në shkollë, mësojnë në e tyre për që të ndrejten para disa viteve, jo të gjithë kemi pas këtë mundësi. E kuptaj. A, edhe një pjëtjet fundit, Kosovë, ka pansur shqecim saj përket uh, ruajtjes, konservimit, restaurimit të kullës e jasharajve uh, shumë ko. Nuk e di po përndodh uh, me restaurimin e saj, me mbrojtjen e saj. Them drejte në Smerala, kjo është një problem që ta sa vite e existan, dhe uh, për fatkeq, keq, uh, asë nga qeverit e dheri tashme, nuk është se kam ndërmarë dhe të thaja hapa të dur, me që kam betet është jetë se shfarë mund presim nga qeveria kurti, uh, është rëndësishme dhe të thaja që uh, para pak minuta është dhe të thaja vetë zoti kurti me komplet kabinetin duke përfësi këtu edhe Ministrin Kulturës që bje si përësi më shumë tek kjo ministri ishën këtu dhe kam parë, gjendjen e kullës dhe komplet ndërtesave shtëpisë e Jashara. Jashara i dhe besoj që kjo duhet jetë një loj alarmi që qeveria sa më shpejt e ndërhy. Ka vite që është përmend, është përfol, që duhet të konzervohen, duhet bëtë ruajtja dhe edhe konzervimi tyre, por realisht nuk është se jenë dërmarë shumë hapa, dhe normalisht që kjo shtëpi, kjo Kjo, kjo monument muzej, dhe thaja, kjo monument që ndoshta uh, të regon shumë për atë që ka ndodhë në historinë me drejtë Kosovës, uh, uh, duhet pa tjetër që të ketë kujdesin e nevojshëm dhe duhet pa tjetër që institucionet uh, dhe thaja në mënyrë urgjente uh, të ndërmarin hapa dhe të veprojnë të mënyrë që kjo të qëndroj, të ruet dhe të jetë aty përjetësisht që generata e generata të njohin, të kujtojnë, po të nderojnë dhe të mësojnë atë që uh, ka nisur në këtë shtepi e kuptaj. Pëllim derit Kosovë. Zëti Qeku, po flasim për uh, familin një shari, për, po flasim edhe për gjithë e popen e uqëkës, ndërko që në hagë kemi 4 prej komandantve ndër më të rëndësishme të uqëkës. E dëmton kjo luftën e uqëkës, e dëmton kjo uh, edhe pozicionin e Kosovës, ndoshta kur e gjithë bota dëgjon se si ata po dënohen për krime nga më të të mërshme. Si pare, e, po shvizë e rasit të shpredhë nderimin për familjën e shari e dhe kësaj familje dhe shumë familjeve të tjera të Kosovës që kanë sakrifikuar për lirin e, e Kosovës dhe për të që farë Kosovë është sot, naturisht e, gjukata e, e speciale e kryuar për e, gjukimin e, e rasteve të pas luftës, të luftës dhe pas mm -hmm. luftës, është një uh, rast sui generis, po ashtu, kur uh, një shteti sofrani i kërkohet që të kryoj një gjukat jashtë teritorit të saj. Juridikisht kjo është gjukat e Kosovës me, me qender në hak, por edhe nga nga tjetër edhe trupa gjukuse dhe pokororet janë të huaj. Pra, indirekt, kjo është një gjukat që ju imponua Kosovës për raset të saktuar. Uh, në të gjitha qëndrimet e, e migjve të Kosovës, uh, është kërkuar që të shkëputet um, roli i UQK-s um, si një vetë organizim mbrojtës për civilet dhe për të larguar uh, genocidin dhe për larguar ushtrinë serbe uh, dhe për të t'indalë dorën krimit uh, që pëndothën në Kosovë dhe rasteve individuale të abuzimit me, me uh, emblemen e UQK-s dhe kryesisht kjo bët uh, E, e lidhur me prillën e pas luftës, pas mbarimit e luftës, në qofë se shikojmë uh, raset për cilat gjukohen disa nga uh, ishtë drejtusit e uqekës edhe antartë saj, janë rasin me uh, akuza individuale për raset të caktuara, pra uh -huh. nuk është se po bëdë një gjyqë kunder organizatës. Uh, Dutë kujtojmë këtu që në fillim të viteve të 97, uh, u që këja konsiderojnë në, në, në fjallorin dhe në retorikin e përëndimit si një organizat terroriste. Por pastaj ishte Holbrook dhe ndryshimi i qëndrimit Amerikan që e pranoj këtë organizat, pra këtë or, formacion luftarak, si legitim dhe e, pra nuk ju hoq njolla si organizat terroriste, pra nuk është më u që këja një organizat e tilë, u që këja u pranua si e tilë, është legjitimuar, është pranuar si një formacion vetë mbrojtës. Por, nga anë atjetër, ne dim që ka rastet të abuzimit, ka pretendime, kjo filloj me raportin e dikmartit, në tërstin e vetë raporti ka rënd, pra akuza për trafik organës edhe disa nga elementet kryesor që ishin sensitiv për këshillin e Europës, ka në rëndë, sepse nuk ka patur prova, ndërkohë që në djenin time dhe në atë që ndjek procesin, është uh, gjukimi e rasteve të tjera që nuk lidhen drejt për drejt me raportin e dikmartit, por me jetime që ka bërë gjukata speciale dhe uh, dënimi i, i njerit për i uh, luftetarve, Salim Mustafa. Mustafa, me 16 vite, të regon shumë për, për qëndërimin dhe e kësaj gjukata dhe ishë drejtuzve të që kësë, uh, në, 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 në zëdhënësit Departamentit Shtetit, uh, me njëherë nëzitoj të apërshëndese këtë dënim, dhe të vinte në duke se kjo është një dënim individual dhe nuk lidhet me UQK, pra nuk UQK, ja. për gjukohet UQK. Përpjeket për ta lidhur me UQK pa tjetër, janë përpjeket mendoj që nuk janë të dobishme, unë mendoj që se cili duhet maj për gjësit e veta individuale, për pushtetin që ka patur, për pushtetin që ka ushtruar, dhe nuk duhet pa tjetër që të të, të hedhimi emblema dhe të mbrojë gjithë e cili me, me emblemen UQK-së. Emblemen UQK-së është një emblemen deruar, që e nderojmë dhe do të nderojmë gjithmonë, kurse raset për të cilat ka ka procese, ti presim që të të përfundojnë dhe të shohim se vërtet ka prova apo ka një abu, tendencë abuzive për për të për lyer të themi rezistencën e, e popullit të Kosovës. Falenderoj shumë që ishe me ne. Faleminderit.